Mungesës hapsirave të gjelbërta në qytet I shtohet edhe një tjetër problem. Në të paktat hapsira e lulishte që ka qyteti, ka mungesë të tualeteve publike. Ka I qënë vetë qytetarët, të cilët shpesh her e kanë gritur këtë shqetësim, por sërisht situata vijon e njëjtë. Grup gjërimi televizionit real, ditën e sotme ka bërë një vëzhgim në të gjitha lulishtet e ka konstatuar se në asnjë prej tyre nuk ka tualete publike. Së pari, kemi shkuar në lulishte në hyrje të qytetit, pranë parkut urban, ku qytetarët, kryesisht të moshave të treta, kanë qenë të shumtë e të pyetur ata shprehen se kjo lulishte nuk ka pas kur tualete. E ky është një problem madhor që kërkon zgjidhje të menjëhershme. Jo, s'ka e sigurt, nuk ka tashmë. Njerëzit shohim që rrin moshatar këtu. Moshatar do rrinë, po si është problema, ajo është logjike. Njeriu ka nevojë të shkojë atje, është e domosdoshme. Mbi këtë bazë themi që s'ka duan se s'bën, po ne s'kemi fuqi të bëjmë, kështu që bën shteti këtë punë. Jo, është. Duhet. Ju rrini këtu, kaloni mbas ditën ja, këtu. Po, ja këtu. Po, këtu. Ju keni shpinafër? Po. Po pra ata ishte kanë shpinafër. Ata. Fatkeqësi. Fatkeqësi. Jo. Ka? Jo. Është problem kjo? Është problem. Po problem. Turin moshatar, moshat e treta, kalojnë ditën, ka dështën kohë? Nuk ka. Edhe në lulishtën përpara institucionit të bashkisë, situata është e njëjtë. Qytetarët të cilët kalojnë kohën aty prej orëve të dhëra, ankohen pikërisht për mungesën e tualeteve. Po duhet si s'duhet. Gra. Qatë dhe mu, unë jam nga fshati I dhe I, nuk e di. Pa dhe ju mu të duhet. Po mirë, pa tjetër, po. Ku gjendet këto, më, ti dhajsh? Unë jam dhe që nuk sho, I dhe s'ka. Kishin bërë një toalet, dhe kishin bërë mirë. E kam bërë këtë për që dhe kotë. Ku ka, s'ka? Shikona një këtë. Duhet? Po duhet që s'do. Të bëjnë banjat, bëjnë ato se... Ashtu në dali njëzit dhe për pëmë. Që s'bëjnë? Që s'bëjnë banjat dhe? Ju kaloni kohën këtu, dili, moshatarë të tjerë? Po dalim dherin 11 turim. Ka që rinë dherin një ca. Kujtojmë që edhe lulishtja pran universitetit, që edhe pse është hapsirë për studentët, përdoret nga moshat e treta, nuk ka tualete. E njëjta situatë paraqitet edhe në lulishtën pran kalit të Trojës. E në një qytet me përafërsisht 300.000 banor, tualetet publike mungojnë. I vetmi që ekziston, është ai pran lulishtes tek sheshi I flamurit, pran një tualet në gjendje për të shërbyer 300.000 banorve. Citojmë edhe ky tualet është jashtë çdo kushti minimal higjeno-sanitar.